Taksi! Hajde taksi, e, s'pas ka punë pare, sot si u lodhëm kartonik. Qa bone, mor? E, ha, qa bone, mirë? Deri në Tiranë, desha me shku. Po mërë, hajde, hip, hikim. Sa lek shku? Po ga këtu, deri Tiranë, ha, jam të të me 25.000. Sa? 25. Taksi ratë se kam një ha. Po mërë. Am qënë për 35, lutem. Po Belal, hajde, 35 që unë, pa merak, hajde. E, rafshë. Hajde, hajde, se je i pari për sot, hajde, Ha. se s'kena pas punë hiç. Rafshë, a di për dhe. Ah. Je i pari, ë, që e qoj me këtë çmim 35.000. Për zot, e kam sefte, s'kam pas punë pare për sot. Ma bo halal patriot, po kështu i kisha punë do Po qa thu, vëllezër, edhe ne jena allegji e familjarë, plak, dhe t'i respektojmë klientët. Qa thu? Po e krejtve, jo se je ti këtu, e ne du me ta bëj qefin. Po krejtve u marr ka 20, 25.000, a kupton? Jo i pari me 35.000. Edhe ma e men, ma e men, po s'kam respektorin tjetër, me 40 do të çoj. 40.000 lekë. Po gatë kena patriot, bre. A, Prej Kukës jam ti. Po prej Kukës jam vetë, or ti. Patriot pas kam. Unë e kam qenë me pi një kafe me ti. Po Belal, jo kafe, po dy kafe do i pi. Kafen ta paguj unë, halal. Ti shif, po na dhe na i drek. Kafe ti kam unë, se s'du me të rëndu shumë. Edhe kafen, edhe drekën se i meriton ti. Ja, ty zoti, bre, ko me Se ma ke bë borxh sot pasha zoti se jam ngusht. Ma bo halal, ha? Merre numrin tim dhe sa herë më thirr. Po patjetër, bre lal. Ka me gjetë klienta si ti, aman. Ti i meriton, bre lal, bre. Plus patriot, edhe njeri i mirë që e ke. E, pra.